Endokrinologu do thotë kjo është procedura që të rregullojmë këtë problem që po e përcakton ti që është problem. Po pse e bëjmë ne këtë? Pra pse nuk e trajtojmë këtë? Siç edhe, pra këtu ka dhe një kontradiktë të brendshme që e përmendi dhe mjekja më parë që përkufizimet vinë nga fusha e psikologjisë. Vetë urdhri në fakt e përkufizon termin e merr nga Shoqata Amerikane e Psikiatrisë. Pra, ku është problemi këtu? Përkufizimin për gjendjen e marrim nga Shoqata Amerikane e Psikiatrisë, kurse mënyra se si ofrojmë zgjidhjen e bëjmë me trajtim hormonal. Dhe kirurgjikal. Dhe kirurgjikal. Pra, janë dy fusha krejt të ndryshme. Nëse përkufizimin po e merr aty ku është ku i takon, pra ku është gjendja, dhe trajtimi duhet bërë aty ku është gjendja. Siç e tha mirë edhe zonja që kemi në intervistë, aty është ajo deri tani kemi këto dy botë kuptime që përplasen. Deri në vitet 50 në fakt është përpjekur për t'i ndihmuar personin të pranojë realitetin biologjik. Tani i thuhet le të ndryshojmë realitetin biologjik të pranojmë ndjenjen tënde. Pra kjo është një kthes dramatike. Nga kjo anë, vetëm ky mendim dhe ky vendim, sa traumatik më pas mund të jetë, mund të jetë i momentit, pra siç ne po e diskutojmë në studio, merret vendimi për të hyrë ndërhyrjeve kirurgjikale të organeve. Kush ka një fëmijë adoleshent, e di që për 2 muaj fiksohet që i do baluket poshtë, dhe ashtu është i bukur, dhe mas 2 muajve thot, ua, sa i shëmtuar pas kam qenë dhe i ngre lart. Po. Pra vendimi, aq i paqëndrueshëm është mendërisht, dhe aq me vrulli merr gjëra, sepse ti ato 2 muaj nuk ja ndryshon dot si prind, sa do mundohesh që nuk të rinë mirë, dukesh më bukur, duke i ngritur, dhe prapa ai qëndron atij vullnetit të vet, mënyrën se si ai shikon veten e vet. Tani, nëse ty shkenca apo dhe shteti të hap rrugë apo dhe të orienton që shiko se kështu bësh më mirë, apo do ndihesh më mirë, apo është një alternativë shumë e mirë, mënyra si ti e marketon në thojza diçka, si e shet. Normalisht që është një fazë shumë delikate, shumë e brishme që të ndikohet shumë kollaj. Dhe që mund të filloj qoftë terapin hormonale, qoftë ndërhyrjet kirurgjikale për të zhndruar në një identitet tjetër. Por ne e dim në biologji, e kemi ditur që në fillim shumë dekadën përpara që adoleshenca shoqërohet me një krizë identiteti, shoqërohet me zhvillime shumë të vrullshme, shoqërohet me një kaos hormonal, do kohën e vet, do durim nga familja. Duhet patjetër të qëndrosh afër në suportin psikologjik. Shumë e drejtë. Pra për të ulur qoftë rrezikun e një vetvrasje në këtë rast, suicidit që ata kanë si mënyrë shprehje apo revolte. Patjetër. Dhe mendoj që duhet punojmë me këtë pjesë. Tani në Shqipërinë tonë të vogël që jemi sa një lagje e Athinës, ku jemi ne me psikologët, ku jemi ne me psikiatrë, ku jemi ne me mjekët e profilizuar për të trajnuar, pra do të kërkon edhe mjek të mini specializuar për këtë fushë, që ne nuk kemi as eksperiencë dhe aktualisht nuk kemi as medikamente. Pra ky është ndoshta një draft apo një ligj copy-paste i marr nga bota, por që mendoj që të instalohet në Shqipëri do vite. Po flasim edhe për situata të rimbursuara, flasim për mjekime dhe ndërhyrje të cilat janë të rimbursuara që ti këtu ato mjekime janë shumë të shtrenjta dhe ne i dim shumë mirë të paktën se jemi informuar dhe kemi lexuar. Një paralizëm se unë jam ginekologe. Ne flasim për terapinë hormonale zëvendësuese për hormonet për në menopauzë, të grënë menopauzë, që bota ka gratë në menopauzë ka 20 vite që përdorin rregullisht që ndiqen. Dhe ndërkohë unë flas për gruan, shiko, asnjë krem estrogen nuk gjen dot. Një krem estrogen që atëherë si një krem Nivea për fytyrën në farmacitë jashtë bote. Këtë se kanë bërë. Shkuan direkt nga gjëra shumë më të sigurta dhe shumë më nevojtare për popullsinë tonë, pra sa është popullata e grave në menopauzë që vuajnë tek ne për këto medikamente dhe sa është popullata për këto fëmijë të diagnostikuar, ndoshta ne s'kemi as diagnozë akoma të disforisë. Të vetë diagnostikuar. Të trajnuar për këtë pjesë. Qoftë psikologët duhet të trajnohen që të merren me pediatri, pra kërkon mini profilizim, mini trajnime që ti t'jesh i aftë për të arritur në një diagnozë të tillë.